Përshëndetje, për sot kam vendosë mi au të regu edhe një recetë, e cila është një recetë për fytyrën, nuk është recetë gatimi, por është një moskë kunder rrullave, përbërësit që na nevojitën për moskën janë vaseline, se dhe një të bardhë të vezës. E morëm vezën, hedhëm vetëm të bardhët të vezës. Kjo moskë e fytyrës është shumë e mirë kundër rrudhave, si dhe e bën lëkurën që t'ju shkëlqej dhe të dukeni e re pra. Morim vaselinën edhe e përzina bordën e vezë me vaselinën. Përzim vaselinën, sepse vaselina është e rrëshqitshme. Këtë mos mund të aplikoni 2 deri 3 herë në javë në fytyrën tuaj. E lëni moskën të qëndroj 10 minuta. Në basi të aplikoni pra në fytyrë, mandej e shpëlani fytyrën me ujë të ngrohtë. Është një moskë tepër e mirë. Rezultatin edhe efektin do të shihni vetë edhe do të bindeni vetë pra. E përzinja edhe pak këtë moskë. E meni pra pambukun e kozmetikës që është për fytyrë. Edhe aplikoni kështu pra moskën në fytyrën tuaj. E lëni pra të qëndroj 10 minuta në fytyrë, mandej e shpërloni fytyrën me ujë të ngrohtë. Nëse e provoni, rezultatin do të shihni vetë pra sa është e mirë për fytyrën. E zbardh pra fytyrën, rrudhat i largon. Edhe fytyra e juaj do të shëndres. Kështu do të me apliku pra në fytyrë. Rezultatin do të shihni vetë. E ben pastrimin shumë të mirë të fytyrës. Edhe largon rrudhat. Ju përshëndes përzemërsisht me këtë moskë të fytyrës. Deri në recetën e radhës, miru pofshim.